çfarë po ndodh në emisionin e dashurisë mes Edes dhe Remilit. Ai mundohet të bëjë xheloz Edën duke thënë se nëse do të vazhdojë me këtë gjëra, atëherë ata të dy nuk do të kenë gjë së bashku. Për të shohur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje ai hodhi dhe akuza se Eda bashkë me Mateon mund të kenë fjetur bashkë. Kjo gjë solli debate në studio pa diskutim dhe të ngritura zëri nga Eda. Ajo ka treguar se nëse ai do të vazhdojë me këto tone fjalësh të përdorura kundrejt saj, atëherë çdo gjë shkëputet aty mes të dyve dhe nuk mund të ketë asgjë më tepër se sa një miqësi e prishur. Pra, asgjë s'do të shkojë më tepër. Nuk dihet nëse Remili e hodhi xhelozinë e tij në erë apo u hodh në fakte të cilat ai ka parë diku, por nuk ka dashur t'i tregoj siç bënin shumica e ish konkurrentëve në këtë emision. Të presim dhe të shohim.